Jacqueline le katari ishte ftuar në kanape në të shtatë, ku foli rreth jetës së saj personale dhe projekteve të reja. Për të tjera, Jacqueline u pyet nëse ka uruar dy protagonistët edicionit të dytë të Big Brother People, Benja Keratito dhe Luizeli, të cilët janë bërë prinder. Edicion kjo ku edhe Jacqueline ka qenë protagonista. Ajo u përgjigj: "Nuk kam kontakte me të gjithë banorët e Big Brother VIP. Me thënë të drejtën, nuk ja kam morruar. Sigurisht që lindja e një fëmije është gjithmonë e përgatitur dhe jetë e gjatë të gjithë fëmijëve që lindin, jo vetëm vajzës së atij. Po nuk mendoj që duhet të bëj një urim publik, sepse nuk kam bërë urime të tjera publike për personazh të tjerë, si vizuar vitlindje, urime vitlindje e vajzës. Nëse urimet i bëj, i bëj private dhe asnjëherë publike." Kujtojmë se gjatë edicionit të dytë, kur Jacqueline ishte në rolin e opinionistit, ajo u përballë me shumë kritika dhe ofendime për mendimet e saj për fituesin e edicionit të dytë, Luizelin, dhe jo vetëm.